qëndrimit. Lufta jon nuk ishte vetëm e jona. Në Kosovë me 1999 u mbrojt e drejta e popujve për të qeni lirë. Në këtë luft, ushtria qlirimtare e Kosovës ishte shtylla jon më e fuqishme e rezistencës dhe e shpresës. Gratë dhe burrat trima morën armët për të mbrojtur të drejtën tonë për të ekzistuar. Lufta e tyre nuk ishte vetëm për tokën, por për vetë shpirtin e Kosovës.